Pensionistët do të marrin 100 deri në 150 euro bonus në fund të vitit, deklaroi kryeministri Edi Rama ditën e djeshme në kuvend. Ky vendim sipas pensionistëve në qytetin e Shkodrës nuk është aspak zgjidhje për t'i ndihmuar, pasi shpenzimet e tyre janë të larta gjatë gjithë vitit. Ata thonë se duhet të rriten pensionet e tyre dhe jo bonusi që marrin vetëm një herë në vit. Bonusi si e dhan, si se dhan, çesha kanë punë, na dënë pensioni rritjet, na dënë bonus. A dhe bonus i mirë është, po ku me e marë? Qa, shkujnë filet e. Po dhe ka i 150 me lek, po thamë. A i 150, që shojnë ka dharë, për vitë të i shkujnë, 20 i bënë 80 me lek, 100 me lek. Ne në dhëtë pensioni. Marumi në. Nuk është kredit normale, bonus si mshirë ma tepër, si... Nuk më pëlqenë, më pëlqenë është më shtu pensionin, si shtu në ta. Kja është një show ma tepër, më duket mu. Po, një rritje, 20%, 30%, të kena atë dhe marrë e punë. Bonus i tash, bonus ma vonë, mu nuk më pëlqenë. Unë kam i pension që sharak, unë do të marrë vetëm për të festa, po... Kërë ministri thutë që edhe një herë më pranë verë, po na do në me hangër për ditë, i lachet për vedi, kushtet... Inshallah, ma mi me në dhenë këto 150.000 lirë që i ngonë ishte, në ashtojnë pensionet në delë ma mirë. 100 euro. Po të mjaftush mësionet dhe i mirë, asë për ty, po mjaftush me për situatën që jena mirë janë. 100 duket. Pa tjetër me rritë pensionin ma mirë, se sa me dhanë një bonë. Pensionet janë bukur bo. Në moshin ishtë të ma mirë s'koha si me kenë, veç nevoj këna ma dhe i për. Po ma mirë të me në rritë pensionin, se me në dhanë këtë të lekë ndorë, që janë kërgja. Kështë pensionin është i vazhdushëm. Por nësë në kisha thoni këtë që ka pensionisa që marrin 100 mili kilaqe në muj, a i falim nështë duhet me thonë ati për një muj, po për njëmët muj, ku ka mi marrë të parej. Po si se ashtë ka vazhdimësi, nësë kjo ka stënacion. Pensionistët tonë se me pensionet që marrin e kanë të pa mundur të përbalojnë jetesën, nda i shpesh herë detyrohen të marrin borgjë apo të kërkojnë ndim nga fëmijet e tyre. Ka marru popli shqiptar mosha tretë, pikë mua betit. Na e natyllu borgjë të marrë bukë, me sira, me varde, që këna marrë mësafë edhe fëminë, sa ta kanë halët e vetë edhe ta janë hnujat në jena, edhe pasi gjonë botë. E pensionistëve dieta e punë, se në tash, pse i thonë pensionistë, pe, a gjithë që në pe, nuk ka shpune se në janë atu për tri, si këna mushën tuj. Dhe tishtë i fije, me vundur ka pensionistët, me në bajnë fije më të gëzumë, bëllë mirë kështë të kenë. Ne e kërkojme, jena kërkus gjithë mundë, të qeveria, pse, ne për të kenë, dhe të votojmë, pra a të hapin vesh gjithë kushtet tjetë, të në një mojnë, nësë po kërkojmë lëmosh, po kërkojmë në ta qatë, në takojmë. Që së takojmë, nësë se kërkojmë. Pa, o në marri që në 50.000 lek tash, marrë dhe që ka premtu për në prënë verë, pa, jetës nuk e djetë. Të gjithë pensionistët të cilët ka një pension deri në 20.000 lek, do të marrin tre fishin e bonusit 150 euro, ndërsa pensionistët të cilët marrin më shumë se 20.000 lek, do të marrin dy fishin 100 euro bonus.